Rama u kërkon llogari deputetëve pse nuk janë aktiv në Facebook. Kryeministri Edi Rama gjithmonë kujdeset që punët që bën të merren vesh nga media dhe nga populli. I pari që tregoi se në mbledhje qeverie diskutoi për aktivitetin e Facebook-ut dhe propagandën në rrjetet sociale, ishte zëvendës ministri Arsimi Taulant Muka. Por kjo gjë është bërë fakt sepse ka qenë vetë Edi Rama që para dy ditësh u ka shpërndar deputetëve të Vlorës, Sarandës, Gjirokastrës, Përmetit, Korçës e të tjerë një raport ku ishte i detajuar aktiviteti në rrjetet sociale. Gjatë mbledhjes Rama i ka kritikuar deputetët të cilët nuk janë aktiv në rrjetet sociale, ku nuk mungon as raporti se kush ishte më tepër aktiv.